Njerëz më keni shkru privat, e kum porosit Teslën. Dy tre veta më shkru e kum porosit Teslën. Shëne, e kam, unë nuk fitoj për Teslës kurgjo. E kallzoj veç atë eksperiencën teme, që ju me ditë ma shumë ato që kanë interes. Ama, është diçka që muna me pas përfitim të dytë. Unë që tash pe shkruj që to, pe jap linkin, edhe nëse e shtypni këtë linkin, edhe nëpërmjet këtij linkit e porositni Teslën, atëherë fitoj edhe unë e diçka, po edhe ju. I fitojnë aty dytë, ka 1000 km gratis në Supercharger. Do me thonë, nëse e porositni Teslën, bëni nëpërmjet këtij linkit, edhe të dytë kena fitim. Edhe normal vlen për ato që porositin Tesla në Perëndim, pin Kosovë dhe në Shqipëri nuk e di që është. Për që saj muj me fitu, tjetër s'kam kur një farë fitimi. A po, edhe prit në sonte se ka me dalë një serial, se është një video shumë e gatë, e kum qitë në tre pjesë, a në katër, nuk e di, për ato që si, qysh edhe tek, se jam qëtu në futboll.